Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Të gjitha falënderimet, adhurimet, lavdërimet janë për Allahun krijuesin absolut, atë e falenderojmë, prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatet, selamet tona, duat tona më të ngrohta ja shprehim, ja adresojmë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, pejgamberit të fundit, halkës, njëherit të zgjedhur prej më të zgjedhurve, familjes e tij, shokëve të tij dhe gjithë ata të cilët e pasuan, po pasojnë dhe që të pasojnë rrugën e Rasullullah sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e gjykimit. Të nderuar teleshikues, vëllezër dhe motra, kudo që jeni dhe jeni duke na ndjekur nëpërmjet televizionit Besa, ju përshëndes me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira, rahmeti i madhit Allah qoftë me ju, familjarët të juaj dhe të dashurit të juaj. Jemi në emisionin para iftarit, si çdo herë, si çdo ditë, po mundohemi të realizojmë këto programe, këto emisione me qëllim të vetëm që të jemi së bashku me juve dhe të fitojmë kënaqësinë e Allahut të madhruar, nga se në këto emisione, sikur që jeni të informuar, bëhet fjalë për fenë e Allahut, bëhet fjalë për dinin e Allahut, për emrin e Allahut, për veprat e bukura të cilët është Allahu i kënaqur, por edhe për mësimet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj në ditën e tretë të muajit të bekuar të Ramazan, sot kemi ftuar hoxhën e nderuar Adan Arifi për të folur për një temë të rëndësishme, ku hoxhës i nderuar i dëshirojmë misardhë. Hoxh, mirë se erdhe në emisionin tonë. Mirësi u gjeta. Tema për të cilën do të flasim apo bashkëbisedojmë është garimi në vepra të mira. Dhe kuptohet, thotë, çdo musliman e ka obligim një gjë të tillë, dhe padyshim që kemi dëshirë dhe të ndëgjojmë se çfarë do të na thoni rreth kësaj teme, po para prakisht, hoxh Efendi, këtë pyetje jam t'ia bëj çdo hoxhe, çdo mysafiri që është duke na ardhur në këtë emision. Ramazani, i cili jemi duke përjetuar alhamdulillah, por po dallon nga viteve tjera. Çfarë ndjeni, çfarë mund të na thoni rreth kësaj, hoxh Efendi? Alhamdulillahi rabbil alamin, as-salatu was-salamu ala sayidina wa nabina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falënderimi dhe lavdërimi takon Allahu xhalla shanuhu, ndërsa salavatet dhe selame qofshin mbi të dërguarin ton më të dashur Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të ndershëm dhe mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin këtë rrugë deri në ditën e gjykimit. Para se të përgjigjem në pyetjen tënd, unë e shfrytëzoj këtë rast që t'i ngushëlloj të gjitha atyre familje të cilët i kanë humbur të afërmit e tyre në këtë kohë të pandemisë të virusit COVID-19. Unë e lusi Allahun xhalla shanuhu të gjithë ata të cilët kanë ndru jetë, që Allahu xhalla shanu që të mëshiroj dhe atyre që t'ju bëjnë një vend të bukur dhe që t'ja shëndroj një varr prej varreve të xhenetit, një kopsht prej kopshteve të xhenetit inshallah. Ndërsa familjarëve të tyre, unë prej këtij vendi të lusi që Allahu xhalla shanu që t'ju shtoj sabrin dhe durimin. Ndërsa ata të cilët janë sprovuar dhe janë në sprov dhe janë infektuar me këtë virus Covid, e lusë Allahu xhalla shanu që sa ma shpejt ata të shërohen, dhe të gjithë të smurit tonë inshallah Zoti sa ma shpejt i shëron. Amin Allah. Pastaj përsëri edhe një lutje veçantë që Allahu xhalla shanuhu për të gjithë ata të cilët janë në vijën e parë që luftojnë kundër këtij virusit, ndërsa ata janë mjekët dhe informierë dhe shumë dhe të gjithë ata të cilët janë në vijën e parë, e lusë Allahu xhalla shanu që t'i përforcoj dhe t'u jep forcë dhe besoj që pas kësaj pandemisë do të dalim shumë atë forcë që kemi qenë. Në përgjigjen tënde që si e përjetojmë këtë Ramazan në këtë kohë të pandemisë, me siguri se nuk është lehtë. Derisa jemi mësuar që xhamitë tona të jenë të mbushura me xhamat, ku ne kemi bërë çdo vit para përgatitjes se të vjen Ramazani, dhe që xhamitë tona të zbukurohen me xhamat, ne këto ditët nuk e kemi. Shkurtimisht, vështirë ka qenë nata e parë e Ramazanit, kur kemi thirr ezan, duke i thirrur njerëzit hayya ala sala, e janë në namaz, kur i kemi thirr njerëzit hayya ala fala, e janë në shpëtim, ndërsa dyert e xhamisë kanë qenë të mbyllura. Por shpresoj se edhe këtë do ta kalojmë ne shkurtimisht, përjetime këto se kur ne zemra apo ma ndryshe themi do njerë syri loton
zemra është hidhruar, e pikëlluar, e mërzitur, por ne nuk themi asgjë tjetër përveç që e kënaq Allahun xhalla shanuhu dhe që themi elhamdulillah, elhamdulillah. Përsëri do të dalim shumë atë forcë që kemi qenë, nëse jemi të bashkuar, nëse i përmbahemi të gjitha atyre rekomandive të institucionit kombëtar i shëndetësisë publike të Kosovës, me siguri, me ndihmën e Allahut, pastaj me ndihmën e këtyre udhëheqësve të cilët janë në vijën e parë që luftojnë, inshallah do të dalim faqebardh, që besoj dhe e lusë Allahun xhalla shanuhu në këtë ditë të bekuar të Ramazanit, që jemi para iftarit, ku Allahu xhalla shanuhu duat e agjeruesve nuk e kthen pa i dhënë përgjigje, që ky bajrami i cili do të na vjen, inshallah t'i bëjmë dy bajrame në njëjtën ditë. Ta bëjmë bajramin e Ramazanit, po edhe në njëjtën kohë që kemi shpëtuar prej këtij virusit me sa më pak dëme. Inshallah, Allah e nderoj për lutjet të cilat bësh, inshallah Zoti na e pranon lutjet tona. Jemi në muaj e bekuar dhe jemi ditën e tretë të muajit Ramazan, Hoxha Efendi, dhe padyshim që ja vlen të flitet për garim në vepra të mira. Kur jemi tek tema garimi në vepra të mira, atëherë na shkon në mendje, a thua çfarë ka bërë pejgamberi alayhis salam për të garua, apo ka garuar në vepra të mira, apo ai ka stimuluar sahabët e tij, apo çfarë ka bërë pejgamberi alayhis salam? Zotri Shqipron, me leje, unë dashta edhe pak me këto rekomandimet për para që ne çdo ditë ndigjojmë, rekomandimet të institucionit kombëtar shëndetësisë publike të Kosovës që na japin. Pastaj të lidhem me temë. Patjetër. Ata na rekomandojnë që ne të rrim në shtëpi, dhe ne jemi duke najtë në shtëpi. Ata na thënë të mbajmë maska, ne mbajmë maskat, ne dorza, t'i lajmë duar. Të gjitha janë këto rekomandimet se si sa ma le që të kalojmë prej kësaj pandemisë. Por unë dëshiroj prej këtij vendit këtyre rekomandive që t'i bashkojmë edhe disa rekomandive të Kur'anit, që sa ma shpejt të kalojmë këtë pandemi. Në një, e dim se dhuntit e Allahut janë të shumta. Edhe këtë Allahu xhaleshan në Kur'an thot: "Wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha." Dhe nëse ju mundoni që t'i numroni dhuntit e Allahut, ju nuk do të mundeni t'i numroni. Do të dhuntit janë të shumta. Por sot këto dhunti i kemi të kufizuar, apo edhe nuk mund të shfrytëzojmë këto dhunti të shumta. Atëherë njeriu së paku një besimtar në këto momente duhet me meditua. A thu, si mund t'i kthejmë përsëri këto dhunti? Si t'i kthejmë këto dhunti? Nëse na janë ndal, për çka janë ndal këto dhunti? Atë që nëse themi që janë ndal, atëherë Allahu xhaleshanu thotë këto dhunti që ju kam dhënë, kum kërku diçka prej jush. Çka është? Allahu në Kur'an thot: "Walakin akthar an-nas la yashkurun." Shumica e njerëzve nuk janë falëndërues. Atëherë, për të kalojmë në një pjesë tjetër, që sa më shpejt që të na vinë këto dhunti, Allahu xhaleshanu na tregon edhe në një ajet tjetër, një ilaç tjetër, një bari tjetër, se si mund të kalojmë. Çka është ajo? La in shakartum la azidannakum. Që do të thot, nëse ju jeni falëndërues, unë do t'ju ashtoj edhe do t'ju vazhdoj dhuntit Allahut. Që do të thot, këto dhuntit që sot jemi të privuar, se sot nuk jemi duke i gëzuar këto, dhe ose i kemi të kufizuar, sikurse që e kemi dhe në thot shëndeti që është në pyetje, shiqoni, tërbota është ju në këmbë. Të shiqoni se, a kemi ditë vlerën e shëndetit? A kemi ditë vlerën e këtyre dhuntive të shumta të cilët i kemi? Atëherë, nëse këto dhunti dëshirojmë përsëri të kthejmë, përgjigjja është e Kur'anit që duhet të kthehemi, të jemi falëndërues ndaj Allahu xhaleshanu, e me siguri në këtë muaj të Ramazanit më së tepërmi që ka nevojë të jemi prej atyre që gjuha jon që mos ndalet duke thënë elhamdulillah. Dhe unë këtyre rekomandimeve të këtyre institucioneve shëndetësore që na thrasin, ju a bashkangjes Zotri Shqipron që edhe hamdin, shukrin, falënderimin. Inshallah, atëherë të kalojmë. Ndërsa në këtë muaj të bekuar të Ramazanit, të flitet për muajin e Ramazanit, e të mos flitet se si ka kaluar pejgamberi alayhis salatu vesselam, është diçka absurde. Atëherë, pejgamberi alayhis salatu vesselam na tregon se si ka kaluar, por këtë më së miri na shpjegon Ibn Abasi. Në transmeton një tregim ku thot: An Ibn Abbas radhiyallahu anhu qal kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwad an-nas
wa ajwadu ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril. Që do të thotë? Transmeton Ibn Abbasi se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë gjithmonë bujar, ajwat, bujar, zemërgjër, dorlir, por gjatë tër jetën së tij, tër vitit ka qenë pejgamberi bujar në këtë mënyrë. Por ajwadu ma yakunu fi Ramadan, dërsa më bujar ka qenë në muajin e Ramazanit. Kur është ajo puna? Ajo është kur ka takuar hina yalqahu Jibril, kur është takuar me Gjibrilin a.s. Melekun e shpalljes. Meleku i shpalljes. Pastaj vazhdon fi kulli lejle min Ramadan, në çdo net të muajit të Ramazanit, fe yudarisuhu al-Quran, kanë mësuar Kur'anin. Dhe vazhdojmë pjesë të këtij hadithit, të nxjerrim disa mësime, kështu t'i zbatojmë në këtë muaj të Ramazanit, inshallah taala. Pjesa e parë, nëse marrim dhe bisedojmë dhe tregojmë dhe të shiqojmë bujarinë e pejgamberit, mirësinë e pejgamberit, ai i cili ka dhënë, i cili është përshkruar Muhamedi alayhi salatu wasalam në fjalorin e tij, nuk ka ekzistuar fjala jo. Do thotë jo. Çdo person i cili ka ardhur nevojtar, i cili ka trokit në derën e Muhamedit alayhi salatu wasalam, ka qenë prej atyre i cili nuk e ka kthyer pa ja dhënë atë çka ka pas nevojë. Por ka pas edhe në raste të tilla kur pejgamberi alayhi salatu wasalam nuk ka pas, e ka dërguar te shoku i tij, është Ebu Bekri, ka thënë shko merre në emrin tim dhe t'ja krye punën atij nevojtarit që ka pas. Kjo tregon se çfarë bujari pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë domethënë jashtë Ramazanit, ndërsa edhe një dozë më tepër e ka shtuar në brenda Ramazanit. E posaçërisht para se me taku Gjibrilin, kur ka shkuar me taku Gjibrilin alayhis salam, melekun e shpalljes, ka dashur që shumë vepra të mira që t'i krye, që të bëjnë një terren, kur të vjen mbush bagazhin e tij me sevape, kur vjen me Gjibrilin, edhe më tepër të jetë ai njeri i cili do thotë afrohet tek Allahu xhalla shanuhu, dhe vazhdon edhe në muajin e Ramazanit pejgamberi alayhis salatu wasalam t'u ndihmoj njerëzve që ne shfrytëzojmë që sot nëse kemi njerëz të tillë dhe kanë posaçërisht edhe kjo situatë e cila na ka pruar në këtë gjendje, që ne duhet të kemi kujdes të jemi prej atyre që nëse kemi mundësi posaçërisht në këtë muaj të Ramazanit t'u ndihmojmë njerëzve, të jemi bamirës, të jemi human, të jemi solidarizues, të jemi me ajo dora që jep, të jemi prej atyre që pejgamberi alayhis salatu wasalam i ka premtuar, ai person i cili do të jetë nesër në ditën në hijen e tij, që kur nuk do të ketë hija tjetër, është fjala për ditën e Kiametit, do të jetë në hijen e tij që nuk ka hije tjetër, është edhe ai që kur dora e djathtë të jep mos me pa dora e majt. Ndërsa sot kemi në popullin ton, prej xhamatlive ton, që kemi prej atyre që janë nevojtar, dhe obligimi ynë në këtë muaj të aktivizohemi, posaçërisht edhe alhamdulillah që Këshilli i Bashkisë Islame, posaçërisht që kemi edhe shoqata bereqeti që janë aktiv, dhe ne prej këtij vendi i apelojmë përsëri ata të cilët dëshirojnë, por nëse edhe pse jemi në karantinë, edhe pse jemi të izoluar, por ka mundësi që dikush me e kry këtë punën tonë e emrin tonë. Edhe kjo është një dhunti tjetër që alhamdulillah Këshilli i Bashkisë Islame prezidenti e bën këtë me shoqatën bereqet, atëherë kur të gjithë ata të cilët kanë mundësi që ta bëjnë këtë, ta tregojnë, të jenë, të përfitojnë atë të jenë në hijen e Allahu xhalla shanuhu, është qel dera, është dera e garimit. Ne jemi që tash në muaj Ramazanit numërohet si muaj i një maratonie. Kemi një maraton cili vazhdon, jemi në ditën e tretë, por ende do të vazhdoje deri në fund, kështu që të dalim faqebardh, të jemi prej atyre, por ja kemi ende në këtë hadith që të përfitojmë, kemi fejudarisul Kur'an, në mes vete ata kanë lexuar Kur'an, kanë mësuar Kur'an. Gjibril alayhis salam i ka lexuar, ai kanë dëgjuar, ndërsa në të njëjtën kohë ata të cilët pejgamberi ka lexuar, Gjibril e kanë dëgjuar dhe të kundërtën, dhe sot elhamdulillah në të njëjtën kohë Këshilli i Bashkisë Islame, ata të cilët ka organizuar mukabelen, të gjithë ata të cilët dëshirojnë të ndëgjojnë, përpara i kemi pas xhami të hapura dhe i kemi lexuar mukabele, domethënë brenda në xhami, me xhamat afër, të gjithë ata me Kur'ane të hapura, kështu që ata të cilët janë dhe dëshirojnë
përsëri një mundësi të tyre ju ka hapur edhe në këtë gjendje të vështirë, nëpërmes ekraneve të TV-s mund të përcjellin në ora 12 përsëri, edhe kjo është një kënaqësi, kështu që ta praktikojmë edhe sunetin e pejgamberit, sikurse që ai ka lexuar. Në këto momente jemi në muaj Ramazanit, por muaj Ramazanit është që gjërat që të na përkujtoj gjërat të cilat i kemi harruar brenda vitit. Fejudarisul Kur'an, dhe kanë mësuar në këto momente të gjithë të ulemi dhe të lexojmë. Kemi kohë, përpara ka pas mundësi që dikush me thonë, vallai s'kemi kohë, ndërsa sot kur jemi të izoluar dhe kur jemi duke qëndruar në shtëpi, koha është shumë, të tim të shfrytëzojmë koha Allahu xhalla shanuhu betohet në kohë, wal asr pasha kohën, atëherë shfrytëzimi i kohës në këtë moment është diçka që nuk përsëritet më. Besimtari gjithmonë din që ta menaxhojë kohën. Allahu xhalla shanuhu nëpërmes Kur'anit, cili e ka edukuar besimtarin edhe në këto momente, edhe në këtë kohë të vështirë, din se sa ta menaxhojë dhe si me përfitue. Përfitimi është që të dëgjojmë Kur'an, të lexojmë, të përkujtojmë gjërat të cilat i kemi harruar brenda vitit, të përkujtojmë gjërat se jemi në njerëz, ne jemi me gabime, jemi me mëkate, jemi me gjunahe, ndërsa ky muaj i mëshirës, ky muaj i rahmetit, ky muaj i Kur'anit, gjërat të cilat ne i lexojmë, gjejmë shumë gjërat, ato të mira të cilat i kemi të vazhdojmë. Mira që i kemi të vazhdojmë, ndërsa ato të cilat na mungojnë, për ato të cilat na mungojnë të shtojmë, ndërsa për ato të cilët gabimet i kemi bë të kërkojmë falje. Dhe të pendohemi. Të pendohemi inshallah. Hoxha Efendi, çdo vepër e mirë është në fakt afrim tek Allahu i madhruar. Jemi në muajin e Ramazanit, atëherë neve kur jemi garimi pra tek muaji i bekuarit të Ramazanit, atë cila është mënyra për mu afru tek i madhi Allah. Pra na ka folë edhe Allahu në Kur'an, por na ka folë edhe pejgamberi alayhis salam. Atëherë na duhet të dimë se cila është mënyra pra mënyra e Kur'anit apo mënyra se si ka kërkuar Allahu t'i afrohemi atij. Ramazani është një poligon i gjerë, ku besimtari ka mundësi që të veprojë dhe të punojë veprat e hajrit të mira nëse dëshiron. Një poligon është një vend i madh. Por përcaktimi se cilat janë vepra primare, sekundare, atë nuk i përcaktojmë ne. Ato i përcakton Allahu xhaleshanu ose nëpërmes së pejgamberit të tij, i cili i përcakton. Për ta kuptuar edhe më tepër këto çështje se cila janë mënyra, ne i kthehemi hadithet të cilat transmeton Ebu Huraira. An Ebu Huraira radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allah ta'ala qala من عاد لي وليا فقد أذنت بالحرب وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إليه مما افترضت عليه. Ço do të thotë? E transmeton Ebu Huraira se ka dëgjuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë inna Allah ta'ala qal, se me të vërtet Allahu xhalla shanu ka thënë, kur hasim në një hadith sikurse që e cekëm dhe ku pejgamberi thot Allahu ka thënë, numërot dhe në terminologjinë e shkencës e hadithit thuhet ky është hadith qudsi. Jeni duke ndëgjuar një hadith që është hadith qudsi, që na tregon dhe shpjegon mënyrën se si t'i afrohemi Allahut xhalla shanuhu. Ku thot men adeli, ai i cili tregon armiqësi ndaj mikut tim evlia, domethënë evliaullah, unë i shpalli atij luftë. Në fillim të këtij hadithit qudsi, Allahu xhalla shanu tregon, nëse je ti i dashuri im, ti më nuk ke problem. Unë jam ai i cili do të mbroj ty. Por tek ne është që të arrim që të jemi të i dashuri Allahut. Si arrihet të dashuri vazhdon spjegimin e këtë hadith. Wa ma yataqarrabu ilayya 'abdi bi shay ahabbu ilay. Nuk mund të afrohet robi im tek unë më mirë se sa farzat. Kur ata të cilët na ndëgjojnë ose kanë dëgjuar herën e parë se çka është farz. Farzi është urdhri i Allahut, obligimi i Allahut që besimtari duhet në mënyrë obligative me krye. Kur vjen që të kryet veprimi ose kur vjen për ndalesë që të ndalohet nga vepra. Kjo është farz. Dhe ne kur vim puna se si duhet t'i afrohemi Allahut, kemi sot edhe në me xhamat do njerë bisedojmë, edhe kur rrim dhe kanë do njerë gabimet të cilët hasim gjatë bisedave,
duke përcaktuar afrimit tek Allahu xhalla shanuhu me disa gjëra të cilët janë sekundare. Por Allahu xhalla shanuhu na ka treguar se afrimi tek Allahu bëhet nëpërmes farzave. Në një, nëse na mungojnë farzët, farzi nuk ka zavendësim. Farzi ta marrim dhe ta ilustrojmë, sikurse që janë 5 konët e namazit. Farzi sabahut nuk mund të zavendësohet me asgjë tjetër që nëse ne veprojmë. Tër natën të falemi, nëse nuk e falim namazin, farzin e sabahut, nuk e arrim atë shkallën që dëshiron. Do thot, Allahu dëshiron që ne t'i afrohemi nëpërmes farzit të 2 rekateve. Pastaj dreka, sikurse që është namaze, ne sikurse që jemi që tash në muajin e Ramazanit, jemi të agjerueshëm. Allahu prej nesh kërkon në këtë moment agjerimin. Dhe asnjë vepër tjetër do një agjerim tjetër nuk. Njeriu nëse agjeron 11 muaj, nëse nuk agjeron këtë muaj, nuk e ka kryer dhe nuk e ka kuptuar Islamin ashtu të drejtë sikurse që kërkon. Ne i afrohemi Allahut nëpërmes farzeve. Dhe farzi tjetër, ne i afrohemi Allahut xhaleshanu, do thotë kemi na pastaj sikurse që është zekati, dikush mendon se valla unë jap çdo ditë, ju ndihmoj njerëzve sadaka ne kënej. Nuk duhet t'i përzim këto gjërat. Farzi edhe ajo që është nafile, lëmosha. Ne edhe këtu zekati nuk mundet të krahasohet apo nuk mund të zavendësohet sikurse që është haxhi njëjtë. Apo vallaj të zavendsoj me umrën. Haxhi e ka, domethënë që është farz, ndërsa nuk themi që umra e ka sevapin e vet. Nëse njeriu e kryen këtë farzin, këto janë gjëra që ne i afrohemi. Dhe në këtë ditë, dhe në këtë muaj të Ramazanit, duhet të jemi të përpik posaçërisht në farze. Nëse dëshirojmë të afrohemi tek Allahu xhaleshanu. Por kur robi i kryen këto farzat, vazhdon hadithi i cili tregon kutsi, wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbuhu. Dhe vazhdon robi im që të më afrohet me nafilet, me nawafil, me obligimet e cilët, do me thënë, me veprat e cilët nuk janë në mënyrë obligative. Vullnetare. Do me thënë, vazhdon robi im që të më afrohet me veprat vullnetare. Do thot besimtari, kur nuk ngihet, nuk ngopet, kur është fjala rreth ibadeteve dhe adhurimeve të Allahut xhaleshanu, për me arrit kënaqësinë e Allahut, kur nuk ngopet, gjithmonë robi i Allahut xhaleshanu vazhdon derisa e kryen. Shiqoni që tash e kemi Ramazanin, por kemi prej atyre robëve të Allahut xhaleshanu që dhe para Ramazanit kanë agjeruar, ka 3 ditë çdo muaj të Ramazanit kanë agjeruar, të hanën të ajteve kanë agjeruar, pasi që të kalon muaji Ramazanit agjerojnë edhe 6 ditë Sheval. Gjithmonë vazhdojnë jetë të karrëbu që ti afrohen Allahut me gjërat vullnetare. Vazhdojnë sikurse që janë namazet, sikurse janë që sunetet para drekës, farzit, të gjitha këto, sikurse që jemi që tash në muajin Ramazanit, sikurse që është namazi taravive. Edhe pse nuk mundemi ne që ta falim në xhami me imam, por nuk kemi ndonjë ndalesë që ne brenda në shtëpinë e familjes tona të organizojmë edhe të shndrojmë shtëpinë tonë në xhami ku do të adhurohet Allahu xhaleshanuhu, dhe kjo është ajo që derisa arrin, thot vazhdon njeriu që nuk ngihet, nuk ngopet. Për atyre gjërave që është edhe ku Allahu xhaleshanu na thret wastabqul khairat. Bëni ngarime në veprat e mira. Bëni ngarime, do të thënë bëni ngarime njëri me tjetrin në veprat që ju çojnë në veprat e mira. Kur të marrim këtu kur e kanë dëgjuar sahabët këtë ajet, që na pak para se tham, që të garojnë, sahabët kanë filluar që të garojnë dhe të shiqojnë ku janë ato vendet që mund të garojnë. Dhe garimi i tyre nuk është fjala rreth farzeve. Kur vjen puna te sahabët, kur është urdhri i Allahut, ata nuk kanë diskutuar fare. Kur ka ardhur puna e haramit, ata janë larguar dhe nuk kanë menduar fare se ku janë ato dobi apo diçka, se ata kanë qenë të bindur se walal akhiratu khairu laka min al ula, se atë që ka në ahiret janë shumë gjërat më të mira se atë që ka në dynja. Po kur ka ardhur puna që të u hap dera për me garue, për me hap, unë do të ilustroj me një shembull ku një ditë prej ditëve pejgamberi alayhi salatu wassalam mas namazit të sabahut, që tash sabaj na e thirrim këtu diku 40 minuta apo 4-5 minuta, varet domethënë çdo ditë që luan koha. Në këtë kohë
që tash paramendon në këtë kohë, po kthehemi pak në jetën e pejgamberit, po kthehemi në Medinën e të dërguarit të tij. Po kthehemi në Raudha, në kopshtin e pejgamberit, prej kopshteve të xhenetit. Dhe një ditë pas namazit të sabahut, kur pejgamberi ka falë dhe u kthye nga sahabët, nga shokët e tij, dhe e pyet një pyetje: Men minhum, men asbaha minkum saiman. Kush nga jush sot është ngritur i agjërueshëm? Jo gjatë Ramazanit. Vullnetare. Do më thonë për jashtë muajit të Ramazanit. Kush prej se ka ardhur ajeti i cili kërkon prej nesh që të garojmë. Shiqoni se tash sahabët se si po garojnë. Garimi i tyre në veprat e mira. Dhe mas namazit sabahut, dhe e pyet të gjithë sahabët heshtin, Abu Bakr thot une. Allah, do më thonë i agjërueshëm, mirë, në rregull. Pyetja e dytë: kush prej jush sot e ka vizituar një të smur? Allah, në orat mëngjes, me anë sabah, me vizitua, të gjithë thot, Omeri thot, ja Rasulullah, herët, shumë herët, ku Ebu Bekri thot, unë e kum vizitua. Para se me arë në gjami, kum i të filani, e kum di që është i smur dhe kum vizitua. Pastaj thot, kush është prej jush që sot ka përcjell një gjenaze? Një kufon, do më thënë që ka vdek, se vape që njërën me përcjell deri tek varët, vorezat, përsëri thot, unë ja Rasulullah. Vjen pyetja e tretë, e katërt, i thot, kush sot i ka ndihmuar skamnorve apo skamnorit? Përsëri Ebu Bekri thot, une. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, wajabat. Është obliguar për këtë njeri xhenet. Dhe thot, në një ditë, komentuesit e Kuranit, komentuesit e haditheve, thënë, në një ditë, i cili të bon një njeri, agjerimin, të bon që viziton të smurin, e përcjell një gjenaze, edhe i ndihmon të varfërve, të dijes Allahu Gjelle Shanuhu i ka premtuar ati xhenet, i ka premtuar xhenet. Allahu Gjelle Shanu kërkush nuk mundot me obligue, pa ai vetveten e ka obliguar për një besimtar i cili ka këto veprat. E lutim Allahun Gjelle Shanu që edhe neve të na bën prej atyre, që ne jemi të agjërueshëm edhe këto cilësi tjera të cilët janë përmend në këtë hadith, që ti posedojmë dhe që të kemi, edhe të jemi prej atyre që ju ndihmojmë njerëzve, edhe të kemi të garrojmë se kjo gara nuk përfundon. Jemi në fillim të garës, në fillim, inshallah Allahu Gjelle Shanu na izbut zemrat tona, edhe na bën të jemi të bashkuar, e kështu inshallah t'i kalojmë të gjitha sfidat të cilat do t'i dalin përpara nesh. Amin. Allah ju nderoft. Mos e fini garimin e veprat të mira. Atëherë më në lind një pyetje tjetër, jemi edhe ka fund emisionit, po pa e bë këtë pyetje nuk bën. Atëherë kur jemi te garimi në veprat e mira, Kurani, fjala e Allahut, për cilat vepra na stimulon, na motivon, na obligon që sa më parti i veprojmë ata? Allahu në Kur'an në disa ajete e përmend në mënyrë decisive wasari'u ila maghfira, wasabiqu ila maghfira, që në gjuhën tonë do thot të ngutemi, të shpejtojmë. Wasari'u ila maghfirati min rabbikum. Kur'ani na thret që të shpejtojmë, që të ngutemi në kërkimin e faljes, në veprat që na çojnë në faljen e mëkateve. Wasaru ila maghfira. Posaçërisht në këtë muaj të Ramazanit që jemi, në këtë ditë, ku kërkohet prej nesh të bëjmë vepra që na shtin, që janë shkak për faljen e mëkateve tona. Posaçërisht, pasi që jemi që tash të izoluar, gjëja e parë që duhet të pendohemi, të kërkojmë falje për Allahu Gjelle Shanuhu. Kërkimi i faljes është që njeriu shpirtërisht e njën që është më lehtë, i pastrum. Sidomos këtë muaj. Posaçërisht në këtë muaj, dhe posaçërisht ky muaj na lehtëson që të pendohemi, të bëjmë istikfar. Në këtë pjesë të ajetit Allahu Gjelle Shanuhu se nuk mundet çka do të thot pendim? Pendim është t'i kthehemi Allahut. Pa marrë parasysh se ku je. Shqipëron e pendim. Pa marrë parasysh ku gjindesh. Ki gabuar rrugën, ktheu. Ama shumë kjec, ama shumë vitet kanë kaluar. Ktheu.
ama duhet mu kthye, se nuk ka rrugdalje tjetër. Nëse nuk kthesh, edhe më tepër do të humbish. Do të jesh më i rënduar. Do më thënë ti do të devion. Tëube, kthimi, istighfari është pastrimi i cili ne do ta pastrojmë brendësinë tonë, do t'i afrohemi Allahu xhalla shanuhu. Nuk ka njeri i cili është pa mëkate. Ne bëjmë mëkate ditë e natë, bëjmë mëkate hapura dhe fshehurazi, por ne e dim që e kemi Allahun i cili është shumë falës. Ne e kemi Allahun me emrat e tij të bukura që vetveten e ka quajtur Ghaffar, i cili shumë falen, është Gafur, shumë falës. E dim se Allahu xhalla shanu posaçërisht në këtë muaj të Ramazanit që është një dua, Al-Afu, emri Allahut përsëri që ka lidhje me faljen. Ne të dim të kërkojmë falje, të mësohemi. Nuk është turp të kërkojmë Allahu xhalla shanu në këtë ditë kur jemi në vetmi posaçërisht. Kemi bërë se qa kemi bërë. Ne lidhemi drejt për drejt me krijuesin. Ne nuk kemi ndërmjetësues. Ne kemi vetëm problem vullnet. Nëse ekziston vullneti, s'ka problem. Neve na ka mësua vetë pejgamberi alayhis salatu wassalam, i dashuri Allahu xhalla shanuhu, se ai mrenda ditës deri në 70 deri 100 herë ka kërkuar falje për Allahut. E ku ne si robë që të jemi një të rëndomt, besimtar të rëndomt, që duhet edhe më tepër të kërkojnë falje për Allahu xhalla shanuhu. Allahu na premton, ai i cili kërkon falje për Allahut, ai është njëjtë sikurse kur lind prej nënës së tij pastër, pa mëkate. Kur besimtari Allahu ja mundëson me bë. Ne me istikfar e gëzojmë Allahun, me istikfar e hedhëm shejtanin. Atëherë shkurtimisht ta marrim këtë mesazh në këtë muaj të Ramazanit, nëse dëshirojmë ta gëzojmë Allahun, kthehemi dhe pendohemi tek Allahu. Dhe nëse dëshirojmë ta hedhëm shejtanin, pendim është përsëri. Ai i cili ka ndërtuar me neve dhe ai i cili ka bërë lojë të jemi lojë të shejtanit, në këtë muaj do të shkatërrohet loja e tij dhe do të jemi rob të Allahut të sinqert. Dhe Allahu thot uiddet për çka? Wasaru ila maghfirati min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard. Për një xhenet i cili gjerësia e tij është prej tokës deri në qiell. Gjerësia e xhenetit. Xheneti Allahu xhalla shan në këtë muaj të Ramazanit e ka urdhëruar xheneti që të përgatitet për robërit e tij, për robërit të cilët do të jenë agjerues, për robërit të cilët në këtë kohë gjërat të cilët jo të cilët i kanë të ndaluara, po edhe gjërat e leruara për hir të Allahu xhalla shanu i kemi ndal. Pse? Pse dim se Allahu kur na thot kjo është e mirë për ju dhe ne do ta veprojmë. Për i cili na pret xheneti, ku thota wa uiddat lil muttaqin, dhe ky xhenet është përgatitur për njerëzit e devotshëm. E lutim Allahun xhalla shanu që të jemi prej atyre njerëzve të devotshmëve. Të lutim Allahun xhalla shanu që agjërimin ton që ta pranoje. E lutim Allahun xhalla shanuhu që nëpërmes këtyre ligjëratave që të kalojmë, nuk mjafton vetëm të ndigjojmë dhe këto ligjërata vetëm të jesin vetëm në letër apo të jesin vetëm në kaset edhe që kaq. Ne kërkojmë të veprojmë, të punojmë. Nëse kemi pas dobi për kësaj ligjërate, të marrim një gjështje, një vepër të vetëm ta kryjmë. Një herë në jetën tonë, nëse mundemi një vepër që është synet të kryet, ne duhet të jemi më të lumtur në këtë botë. E ne kjo kohë e Ramazanit, ky muaj Ramazanit, neve na i lehtëson edhe na jep mundësi që të bëjmë veprat e mira, e inshallah që të dalim faqebardh përpara Allahu xhalla shanuhu nesër kur do të takojmë dhe në mes nesh dhe ti nuk do të ketë përkthyes. Inshallah, Allah i nderoft, ishte kënaqësi dhe falenderoj përzemërisht që ishit pjesë e emisionit ton. Shpresojmë që të takojmë në emisione tjera, Hoxha Efendi. Faleminderit edhe për ju. Të nderuar teleshikues, ishim së bashku me Hoxhën e nderuar Adnan Efendi Arifi, ku u mundutëm të shtjellojmë temën garimi në vepra të mira. Shpresojmë që kjo ligjërat dhe gjitha ligjërat e tjera të jenë shkak sebeb që ne të përmirësohemi. Dhe pasi ishim sonte me temën garim në vepra të mira, lut Allahun e madhruar që ne gjithë të jemi në atë pjesë ku të garojmë për vepra të mira. Deri në emisionin tjetër, unë ju përshëndes me përshëndetje islame. Selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.